Tani, nëse kam gati, do të shkoj në një lidhje të drejt për drejt me kolegun Mariglen Mërtiri, i cili në këto momente që flasim ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai kishte fluturuar drejt Amerikës përpara se në Shqipëri të konfirmoheshin rastet e para me COVID-19 dhe përpara se të merreshin masa drastike për të pezulluar edhe fluturimet drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Andaj ai ka mbetur andej tani dhe do të na përcjell situatën që mbizotron Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mariglen, përshëndetje. Përshëndetje Ola, uroj që t'jeni të gjithë mirë. Jemi mirë, uroj që gjithashtu ju t'jeni të gjithë mirë dhe më vjen keq që keni mbetur të bllokuar atje për shkak të situatës që mbizotron tashmë në të gjithë botën me koronavirus. Fatkeqësisht po, unë kam udhëtuar nga Pensilvania, ndodhen në Florida momentalisht, ku fluturimet shumica e tyre janë anulluar, ku dihet që Florida është një ndër shtetet që ka më shumë turistë dhe pret shumë prej tyre. Fluturimet kryesisht janë të British, Lufthansa dhe shumë linja të tjera të cilat cilësohen ndërkombëtarisht shumë të preferuara nga turistët, kanë ndërprer fluturimet e tyre duke me arshyetimin se për shkak të presidentit Trump, i cili në momentet që deklaroi që do mbyllen kufijt, nuk ka më hyrje të tilla në këto shtete për të zhvilluar turizmin dhe si e tillë as kthimen pas të turistëve të cilët janë në masë që kanë mbetur në këto qytete nuk mund të zhvillohen dhe pezullimi i këtyre fluturimeve ka mbetur për një afat të pacaktuar kur ende nuk dihet se çfarë do të ndodhë me turistë, kundërta ka dhe shqiptar, siç jam edhe unë. Ndërkohë që duhet theksuar se këtu në Florida është vendi i tretë për nga popullsia për sa i përket gjithë Amerikës dhe ka të konfirmuar 216 raste. Në këto ditë ka pasur një sensibilizim dhe thirrje për gjithë qytetarët e Floridës, ku ka dalë guvernatori, kryetari i bashkisë dhe gjithë zyrtarët më të lartë, ku bëjnë thirrje qytetarëve të frenojnë daljet e tyre të panevojshme, ndërkohë që ka filluar marketet të reduktojnë oraret e tyre dhe pritjes së njerëzve, ndërkohë që të gjitha sa i përket situatës të teatrove, çdo gjë që mund të vizitosh në qytet është mbyllur dhe kjo ka një afat të pacaktuar. Ndërkohë që shkollat janë shtyrë pasi u mbyllën për 2 javë fillimisht që kishte një situatë le të themi informimi për këtë rast, kanë zgjatur mbylljen e tyre deri në datën 30 prill, pra është një zgjatje e saj. Ndërkohë që ajo që duhet theksuar është që edhe për shkak të vendit në Florida ku ka shumë turistë, interesante është zonat më të prekura është Miami, ku turistët e shumtë e frekuentojnë atë dhe sipas statistikave që raportohet, shumica të prekurve janë nga udhëtarët, nga njerëzit që kanë ardhur për pushime aty, duke e transmetuar këtë virus dhe në zonën e plazheve. Duhet theksuar se në zonën e Miami është dhe vetë kryetari i bashkisë, i cili është konfirmuar i prekur me koronavirus. Një tjetër situatë interesante për sa i përket Floridës është që në zonën e plazhit ku njerëzit shkojnë për të bërë plazh, nuk lejohet më shumë se 10 persona. Pra është thirrje që drejtohet qytetarëve. Të gjithë qytetarët që shkojnë dhe pyeten nga televizionet këtu vendose, i pyesin se pse frekuentojnë më shumë se 10, 20 dhe gati 30 persona, ata thonë se ne e dimë që vazhdimi i kësaj lufte ne do të shkojmë në karantinë. Kështu që do të shijojmë këto ditë që na kanë mbetur dhe pastaj do të kthehemi sigurisht në karantinë, pasi duket se ka një ndërgjegjësim të prekjes së virusit në vazhdimsi, pasi kjo situatë duket se është pandemi globale dhe nuk do të shpëtojë askush pa u prekur. A keni shifrën se sa është në total numri i të prekurve në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po, është 6.496 në total. Në total, vdekje? Vdekje deri tani nuk e kam një numër të saktë, por dihet që nga moment në moment po rritet dhe ndërgjegjësimet e gjithë qytetarëve dhe thirrjet e bëra po shkojnë drejt vetë karantinimit dhe kufizimit të lëvizjes dhe uljeve të kontakteve me njerëzit, duke qenë se vetë qytetarët ditën e djeshme ku ardhën telefoni në Amerikë funksionon një numër emergjence i cili u jep dhe këshillat e rekomandueshme për të larduar, për të mos lëvizur dhe për të vetë izoluar, siç po ndodh dhe prej disa ditësh në Shqipëri. Në fakt dje ka qenë një festë e cila zhvillohet në këtë zonë ku unë jam në Florida, ku shumë në fakt është në komplet Amerikën, por unë mund ta shikoja në Florida, ku shumë restorante dhe qytetarë nuk lejoheshin që të qëndronin 2 tavolina ngjitur, por një tavolinë ishte me klient, kurse një tavolinë tjetër qëndronte poshtë. Kjo ishte e detyrueshme për të gjithë qytetarët nëse do donin të frekuentonin restorantet. Ndërkohë që
kjo ndodhi gjatë paradites, gjatë pasdites, një urdhër vendosi që të mbyllen gjithë baret dhe restorantet për 30 ditë të ardhshme. Duket se vendimarrjet agresive po shkojnë nga momenti në moment duke u ngritur. Ndërkohë që një tjetër situatë është për sa i përket zhvillimit të ekonomisë për mos të kaluar në kolaps, qeveria amerikane po mundohet që personat që kanë nevojë, që kanë mundësi për të marrë ushqime apo për të marrë ndihmën ekonomike, do të financohen në lek kesh, pra që të vijojë të qarkullojë ekonomia dhe mos kemi kolaps ekonomik. Të paktën kjo është administrata Trump që ka deklaruar që dhe studentët interesat e kredive të tyre, të cilët kanë pamundësi në këtë moment për të paguar, do të falen, por ende nuk dihet afati se sa është ky afat dhe cila është shuma e kredive, është duke u diskutuar. Ndërkohë që ditën e dieshme në Florida janë mbatur dhe zgjedhjet preliminare, të cilat quhen për sa i përket zgjedhjes së kandidatëve brenda demokratëve, ku fitoi Joe Biden me një diferencë të ngushtë, por ajo që u bure, diferencë të thellë, por ajo që u bure ishte që qytetarët nuk ishin masivisht në këto zgjedhje dhe ishin mjaft të kujdesshëm dhe në kontaktet dhe në mënyrën e votimit të tyre. Pola. E kuptoj. Mariglen, e fundit, na mungoni shumë në redaksisë. Kishte asnjë mundësi rikthimi natë? Fluturimi im do të ishte nesër nga Tampa për në Londër, në Gatwick, dhe aty është mbyllur, pra qeveria shqiptare ka mbyllur fluturimet nga Britania dhe nuk ka asnjë mundësi për kthim me këtë linjë. Ndërkohë që po shoh mundësitë e tjera për të lëvizur drejt Shqipërisë, por me mundësitë që ne kemi për kontaktuar linjat, ka një pasiguri totale dhe nuk të japin asnjë garanci për të thënë se nëse ti nesër apo sot mund të fluturosh, pasi çdo vendim pason tjetri dhe duket se situata është mjaft kaotike. E kuptoj. Mariglen, faleminderit për ollësit që përcollet në studio, do të mbetemi atëherë në kontakt së bashku. Faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit edhe juve. Punë të mbarë edhe paqishëndet gjithkohës. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak live në News 24.